A e dini sa para sjell diaspora në Kosovë? Në 3 vitet e fundit mbi 1.3 miliard euro çdo vit. Kjo është 1/3 e buxhetit të shtetit. Sipas Bankës Qendrore të Kosovës, vetëm në janar-shkur 2025, 174.3 milion euro janë dërguar në Kosovë. Remitancat rriten çdo vit, nga 665 milion euro në 2015, 1.35 miliard euro në 2024. Në vitin 2023, remitancat arritën 1.343 miliard. Kush dërgon më shumë? Gjermania 161 milion euro, Zvicra 17.2 milion euro, SBA 7.6 milion euro, Austria dhe Italia 4.8 milion euro. Kur shtojmë edhe shpenzime gjatë vizitave dhe investimet në prona, diaspora sjell në Kosovë afërsisht 3.3 miliard euro në vit.